Prokuroria publike hapi rastin para 11 muajsh me arrestimin e Boki 13-s, i cili prej atëherë ndodhet në paraburgim, ndërkohë zonja Janeva u akuzua në gusht të 2019-s dhe pasi kaloi pak muaj në paraburgim u la më pas në arrest shtëpie. Gjykata i dënoi ata pasi gjeti se në nëntor të vitit 2018 deri në prill të 2019-s, Jovanovski përmes ndikimit të kish prokuroria e posaçme Janeva kishte bërë që të ndikohej në rastin gjyqësor Perandoria, ku akuzoi biznesmen Jordan Kamçev. Jovanovski kishte marrë 1.5 milion euro nga biznesmeni, teksa Janeva kishte përvetësuar pronë me vlerë prej 50.000 eurosh dhe mobilje me vlerë prej 5.000 eurosh. Skandali që e publikuar nga gazeta italiane La Verità. Gjykata urdhëroi dhe konfiskimin e pronave, përkatësisht Boki 13-s, veshjet nga brende të shtrenjta, pikturat, mobilje, gjësende të tjera dhe 12.000 euro që ishin gjetur tek ai, ndërsa ish prokurores do t'i konfiskohen 50.000 euro. Derisa vendimi të hyjë në fuqi, Neva dhe Jovanovski do të mbeten në arrest shtëpie, përkatësisht në paraburgim. Ky është vendimi i shkallës së parë dhe të dënuarit kanë të drejtë të apelojnë atë tek gjykata më e lartë, ajo e apelit. Zonja Janeva nuk ishte e pranishme në sallën e gjyqit kur ju shqiptua dënimi. Bojan Jovanovski ndërhyri duke e quajtur këtë vendim politik, ndërsa tha se parat e zhvatura në këtë vend duhet të kërkohen tek Zoran Zaev dhe vllai i tij Vice, për çka gjykatësia e paralajmëroi se do ta dëbonte nga salla. Avokatët e Janevës dhe të Jovanovskit thanë se do të ankimojnë vendimin e shkallës së parë në gjykatën e apelit dhe se prokuroria gjatë gjithë procesit nuk kishte ofruar sipas tyre asnjë dëshmi bindëse. Nga ana tjetër, prokuroria e Lëndës Vilma Ruskovska u shprehe pakënaqur me vendimin për Bojan Jovanovskin, duke thënë se për të priste një dënim prej të paktën 10 vjetësh heqje lirie. I akuzuari i tretë Zoran Milevski e ka pranuar fajin qysh në fillim të procesit dhe ai u dënua me 3 vjet burg, ndërkohë që ndodhet i lirë deri në hyrjen në fuqi të vendimit. Megjithse në korrik të 2019-s Katica Janeva dha dorëheqje nga detyra e prokurores së posaçme, parlamenti e shkarkoi atë në shtator të atij viti. Procesi mund të ndikojë tek zgjedhjet e pritshme parlamentare sipas njohësve të rrethanave politike në Maqedoninë e Veriut, për shkak të fushatës së gjatë në një pjesë të medias nga opozita maqedonase që dy të dënuarit i lidh me lidhjen socialdemokrate në pushtet. Nga ana tjetër, eksponent të lidhjes socialdemokrate pohojnë të kundërtën se biznesmeni Kamçev i afërt me VMRO-n, t'i ketë ngritur kurthisht prokurore Janeva përmes Boki 13-s, i konsideruar si afërm i pushtetit, duke qenë dhe pronari një televizioni tashmë të mbyllur me qëllim sulmi ndaj qeverisë. Për Zërin e Amerikës nga Shkupi, Isak Ramadani.